Hey, chocolate bar, that chocolate foam must be not bad. Chocolate foam must be not bad. Chocolate foam must be not bad. Chocolate foam. So be up at the pile of food. Chocolate foam, I'll eat the whole food. Chocolate foam. Sunt paharul atâche ce încerce păr, dar ce-o duză sine mea. Să-l largă șperă-n grinică, lindă ca la foc, făcut ca la tua taită. Sunt paharul atâche ce încerce păr, dar ce-o duză sine mea. Nu mungjes më të rebekuar Leta Violeta, nu mungjes më të rebekuar Gjota Mustafa, nu mungjes sot e dhe kofë të bitere, 14 mars 2022, qofshi Bekim, të do të kënda juaj shkel. Qau gëzoh, sot i im të ka falu ti, qau gëzoh, a i të do ti, haleluja. Ti të lindje, a i të veshi. Në ditën, ku ti lindje, a i të sot. Parse, ti të lindje, a i të veshi. Në ditën, ku ti lindje, a i të sot. Nu më ngjes më të prene, Zotë të bekof të dashur. Le të qojmë dhe le të gëzojmë, më frimë në vëndë, se të Zotë i në do. Zotë i unë të ka falu ti, qojë gëso, a i të do ti. Amen, amen, Zoti na ka falur ne. Haleluja, mirë mëngjes të bekuar, mirë mëngjes familja Jezusit, mirë mëngjes kisha online, Jezus Krishti është Zot, mirë mëngjes motra dhe vëlezër në gjakë dhe në Krishtin, Zoti e bekoft të ditëre. Të bekuar sot unë fakt isha në orën 10, jo në 9 gjysëm, por ka 3 të hana që djali do me thënë më sulmon, për mos dal live. Tretë hëna. Një hëna e parë ishte nuk kishim internet, e hëna e dytë nuk më kujtohet sinqerisht për momentin, dhe kjo e hëna tjetër duhet të shkoj për ngushëllim, edhe nuk e di orarin e saktë, dhe thash më mirë le të hy, më përpara që të paktën kur të më thonë që hajde të dalim, se nuk do ik vetë, do ik bashkë me Xhaxhan këtu, dhe do me thënë të kem dalë live, sepse nuk desha ta lija edhe këtë të hënë prapë bosh. Edhe pa tjetër që ka zëvëndësu se Zoti ka, por po ju lutesha Zoti të është Zot, nuk do lejojmë më pengesa. Në emrin e Jezus Krishtit të është Zot. Ne nuk do lejojmë Zot, nuk e di se si do të gjesh ti mënyrën Zot. Dhe Zoti më vuri në mendje që të filloja më përpara. Prandaj, le të fillojmë së bashku. Dhe Zoti e di se sa kohë do na lejoj që ne të jemi live. Haleluja, lavdia i qoftë Zotit. Mirë mëngjes motër Elvira Rushita, Zotit të bekoft e dashur, o Bekim. Zotit të bekoft dhe gjaku i Krishtit mburoj, mbi ty dhe mbi familjen tënde, mbi gjithë se cilën nga ju që jeni live, dhe mbi familje tuaja gjaku i Krishtit mburoj. Qofshi Bekim kudo ku ju vini duart, qofshi Bekim kudo ku ju shkoni, bekime, bekime pa fund. Haleluja.
Dhe ne kemi filluar këto të hëna që të lexojmë librin e Joyce Meyer, Besimi pa lëkundur. Bekojmë dhe çunin, tim Simonën, thotë Nardi. Zoti e bekoftë edhe djalin tënd, Nardi, gjaku i Krishtit mburoi mbi të gjithë fëmijët tanë. Motër dile, mirë më njësë e bekuar, mirë më njësë, zotit të bekoft, Marsida, mirë më njësë e bekuar, mirë më njësë, lavdia e qoftë përëndis për gjithë se cilën nga juve. Një javë të bekuar, po haleluja, motër dile. Amen, motër e vira, zotit ju bekoft. Dhe kemi nisur kapitullin 4, tek libri Besimi pa lëkundur, e kemi nisur dhe nuk e kam baruar herën e parë dhe prandaj do ta nis përsëri sepse nuk e mbaj mend se ku e kemi lënë. Më mirë ta nisim nga e para. Atëherë. Le të ftojmë mirë frymën e shenjtë të gjithë së bashku që fryma e shenjtë të flas nëpërmjet nesh dhe çdo fjalë e Perëndis të ngulitet thellë në zemrën tonë. Haleluja. Ati dashur, falemderit Zot për këtë dit, falemderit Perëndia imi shenjt, që ti na mbush çdo dit me gëzim, falemderit Zot që ti je me ne kudo që jemi, falemderit Perëndi që ti na ruan si bebe në syrit tënd, falemderit Zot që ti as nuk flej dhe as nuk dremit, falemderit Zot për sakrificën e madhe që bëre në kryq, që u kryqëzove për mua, për të gjithë bijtë e tu Zot, për të gjithë botën Zot, dhe thej në kryq, u krye. Falemderit Zot që ti i more mëkatet tona, lëngata tona, sëmundjet tona, problemet tona, varfërit tona, ti i ke marrë në kryq, ti erdhe i varfër për të na bërë të pasur ne. Falemderit Jezus, falemderit që ti vdiqe dhe u ringjalle ditën e tretë Perëndia imi shenjtë. Jezus Krisht u ringjalle për ne dhe ne kemi një Zot të gjallë, besnik, veprues, mrekulli përës. Haleluja, falemderit Zot. Eja fryme shenjtë dhe na mbush plot e për plot. Na vajos o Zot dhe çdo fjalë që të dal nga goja jon të jetë nga ty o fryme shenjtë. Të jetë nga ty o Jezus Krisht. Mos lejo Zot im, Perëndia im, mos lejo asnjë fjalë nga mendjet tona, por të jetë nga fryma e shenjtë. Dhe çdo fjalë që do të lexojmë neve sot nga ky libër Perëndia im i shenjtë, bëj që të jetë e kuptueshme për ne Zot. Si pas mënyrës që ti do, Zot, që ne ta kuptojmë. Falemderit, Zot, në emrin e fuqishëm të Jezus Krishtit. Unë lutem dhe them, amen. Zot, beko të gjitha në motrat dhe vlezrit në Krisht, Zot, beko familje tona, Perëndia imi shenjt, beko bashkëshortet tanë, bashkëshortet e vlezrëve tanë, Perëndia imi shenjt, beko fëmijet tanë, punët tona, Perëndia imi shenjt. Na beko, na shenjt e rona, laj me gjakun tanë dhe na ndrysho. Në emrin e fuqishëm të Jezus Krishtit. Amen. Zot, bekojmë dhe kishën online, Perëndia imi shenjt, bekojmë kishën online Korç, Perëndi, bekojmë Zot pastoren ton, Alketa Auer, falemderit Jezus Krisht. Falemderit Zot për këtë pastore kaq të bekuar, Perëndia imi shenjt, dhe për këtë kishë që po rritet çdo ditë më shumë. Falemderit Zot, falemderit, na bekon, na shenjt të ron, na ndrysho, për hirin tënd, Zot. Falemderit. Falemderit Perëndia imi shenjt. Haleluja, Zot. Le të fillojmë të bekuar. Kujt do t'ja besosh këtë jetë të vetme që ke? Kujt do t'ja besosh këtë jetë të vetme që ke? Unë për veten time këtë jetë që kam, ja besoj Jezus Krishtit. Po ju, motra dhe vëllezër të bekuar, kujt do t'ja besoni këtë jetë të vetme që kemi? Këtu në tokë, pa tjetër, sepse ne kemi përjetësin me Jezusin në parajsë, por kujt do t'ja besojmë këtë jetë të vetme që kemi në tokë? Unë për veten time e kam zgjedhur. Lutem për të gjitha ata që nuk e kanë zgjedhur se kujt do t'ja besojmë këtë jetë, lutem që t'ja besojnë Jezus Krishtit, shpëtimtarit tonë. Haleluja! Atëherë, marrëzia e vetë besimit. Amen, motër dile. Jo se jemi të aftë nga vetja të kuptojmë ndonjë gjë sikur vjen nga vetja jonë, por aftësia jonë është prej Perëndisë. Në 2 Korintazeve 3:5 lexojmë edhe një herë të bekuar. Amen, amen, motër Marsida, Zoti të bekoftë dashur.
Atëherë, marrëzia e vetbesimit edhe një herë në 2 Kronik Korintasve 3:5. Jo se jemi të aftë nga vetja, të kuptojmë ndonjë gjë sikur vjen nga vetja jonë, por aftësia jonë është prej Perëndisë. Amen. Mirë më njës, Luzë Rakipi, Zotit të bekoftë të dashur. Amen, amen, motër Brunilda, Zotit ju bekoftë, Zotit ju bekoftë, amen për pastoren tonë, gjaku i Krishtit mburoj, mbi të. Dhe mbi të gjithë pastorët, gjaku i Krishtit mburoj. Haleluja. Të besosh tek Perëndia, apo të besosh tek vetja jote? Ky debat shumë i lashtë ka aq kthesa sa ka edhe shpirtra që mendojnë çdo ditë për këtë pyetje. Pra për të gjithë ata që sapo erdhën tani ne jemi duke lexuar librin nga Joyce Meyer, Besimi i Palëkundur. Ky debat shumë i lashtë ka aq kthesa sa ka edhe shpirtra që mendojnë çdo ditë për këtë pyetje. Humanizmi e ka luftuar gjithnjë fort idenë se kemi nevojë për Perëndin. Çdo person kuptohet dhe çdo i krishter duhet të përpiqet të përdorë sa më mirë talentet e tij dhe duhet të marrë vendime. Por ne nuk jemi thirrur që ta drejtojmë vetë jetën tonë duke vepruar sipas dëshirës dhe ignoruar Perëndin, derisa na del një rast urgjent që nuk mund ta zgjidhim. Mirë më njësë më të shpresa, Zotit të bekoft të dashu, shumë, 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 së bashku me familjen tënde, Zotit bekoft punën tënde, çdo gjë që të rethon ty, Zotit bekoft të dashur. Përpjekja për ta jetuar jetën nga këndvështrimi e përsisë vetbesimit do të shkaktojë një sfilitje mendore, emocionale dhe fizike, zhgënjim, diziluzion, zemërim të mundshëm dhe paqartësi të sigurt. Josueu 24:15 paraqet zgjedhjen e duhur të bëjmë dhe ajo mbetet zgjedhja më e mirë për çdo besimtar. Dhe në rast se ju duket një gjë e keqe t'i shërbeni Zotit, zgjidhni sot kujdoni t'i shërbeni, sa për mua dhe për shpinë time do t'i shërbejmë Zotit. Edhe njëherë, Josueu 24:15 thotë: dhe në rast se ju duket një gjë e keqe t'i shërbeni Zotit, zgjidhni sot kujdoni t'i shërbeni, sa për mua dhe për familjen time do t'i shërbejmë Zotit. Atëherë kujt do t'i shërbeni ju, se unë dhe familjes time do t'i shërbejmë Zotit. Këtë jetë unë do t'ja besoj Jezusit. Këtë jetë të vetëm që kam. Motor Luze thot, më falni për ndërprerjen, mund të shkarkoj në telefon ndonjë libër tjetër përveç Biblës, si për shembull Fushbeteja e Mendjes. Nuk e di e bekuar nëse është apo jo në telefon, por provoje një herë. Nuk e di se nuk e kam shkarkuar e bekuar. Është edhe libri Fushbeteja e Mendjes, edhe atë libër unë kam dhe është shumë i bukur dhe është shumë bekim. Lavdia i qoftë Zotit. Por nëse Zoti do, domethënë dhe na jep kohë, pa tjetër që e lexojmë dhe Fushbeteja e Mendjes, është shumë i bukur dhe ky libër. Atëherë, sa për mua dhe shpinë time, do t'i shërbejmë Zotit. Mendoj që kemi të njëjtën mendim. Sa për juve dhe shtëpisë tuaj, do t'i shërbejni Zotit. Haleluja, haleluja. Nga të gjitha paralelmërimet që mund të t'i jap sot, më i rëndësishmi do t'i ishte zgjidhe vetë nëse do t'i shërbesh ose jo Perëndisë. Dhe mos lejo botën apo askën tjetër që ta bëj këtë zgjedhje për ty. Amen. Kuj do t'ja besosh këtë jetë vetme që ke Alfa dhe Omegës, që e di fillimin që nga fundi, apo do t'ja besosh Perëndive të këtij sistemi botëror dhe frymës së vetë besimit? Amen. Çfarë është vetë besimi? Vetbesimi është përpjekja e një njeriu për të arritur lumturinë përmes gjërave të jashtme, të tilla si paraja, pozita, pushteti, pamja jashtme, pasuria e me radhë. Nëse jemi të bindur se këto gjëra do të na bëjnë të lumtur, do t'i kërkojmë me zell ato, por do të përjetojmë shumë zhgënjim kur të zbulojmë se ato nuk na japin atë që mendonim se do t'na jepnin. Përshëndetje vllaginti, Zoti të bekoft.
Haleluja, ja motër dile thot kam unë një libre ta të postoj. Haleluja, lavdia i qoftë Zotit, sa i mirë është Zotit. Motra kërkoj dhe Zot ju përgjish. Haleluja, përshëndetje vëlla Besim. Edhe me ty, amen, edhe me ty dhe me familjen tënde, paqja e Krishtit. Kam dëgjuar dikë që thoshte, njerëzit e kalojnë gjithë jetën e tyre duke përpikur të ngjisin shkallët e suksesit, por kur arrin në maj, mësojnë se shkalla e tyre është mbështetur në ndërtesën e gabuar. Nuk ma merë mëndja se dikush që është në buzë të varit e vret mëndjen për bilancin e logarisë të tij bankare. A i dëshiron të jetë pranë familjarve, miqve dhe mundësisht perëndisë. Jam e bindur se mund ta kesh thënë ose ke dëgjuar njerëz të thonë, nuk kam nevojë për askënd, jam i Zotit të kujdesem vetë për veten. Unë kam thënë këtë ose gjërat e ngjashme me të disa vite resh të jetës sime, por fatmirësisht kam zbuluar se kam nevojë për njerëzit e tjerë dhe kam nevojë të dëshpëruar për Perëndin. Njerëzit që i pohojnë këto gjëra janë përgjithsisht njerëz të lënduar thellësisht nga të tjerët dhe nuk e dinë se çfarë është marrëdhënia e vërtet me Perëndin përmes Jezusit. Haleluja. Ata nuk besojnë tek askush përveç se tek vetvetja dhe nuk e kanë zbuluar ende vetë që vetbesimi është zgjedhja më e keqe që mund të bëjnë. Këta duhet të takohen me Perëndin e vetëm dhe të vërtet që i krijoi ata dhe i do pa kushte. Një person mund të mendoj se nuk ka nevoj për askënd, por Perëndia na ka krijuar që të kemi nevoj për njëri tjetrin dhe na pëlqen apo jo, ne nuk mund të funksionojmë me kapacitet maksimal nëse nuk mësojmë të mbështetemi apo të bëjmë partner të tjerë në jetë, se cili prej nesh individualisht ka talente dhe aftësi, por askush prej nesh nuk i ka të gjitha. Perëndia na ka vendosur në marrëdhënie me njerëz të tjerë që e kanë atë që neve na mungon, dhe nëse mësojmë të punojmë së bashku, do të mund të arrijmë gjëra të mëdha dhe të shijojmë jetën tona. Fatkeqësisht, shpesh e harxojmë kohën duke kritikuar njerëzit e tjerë, për shkak se ata nuk veprojnë sipas mënyrës sonë dhe i refuzojmë ata, në vend që t'i pranojmë. Kjo na bën që të humbasim atë që ata mund t'i shtojnë jetës sonë dhe po ashtu u heq atyre atë që mund të merrnin prej nesh. Një nga gjërat më të rëndësishme që të gjithë bashk mund ta mësojmë është vlera e madhe që ka çdo person. Njerëzit e tjerë janë po aq të përsosur sa edhe ne dhe marrëdhëniet e mira kërkojnë punë dhe përpjekje, por ja vlen ta bëjmë këtë gjë për ta. Mos mendo se për shkak se je lënduar nga dikush, të gjithë do të lëndojnë. Është më mirë të besosh dhe mbase me raste të lëndohesh se sa të izolosh veten dhe të mos pranosh t'ia hapësh zemrën tënde askujt. Për shkak të përvojës që kisha patur me njerëzit, unë ndërtova një mur rreth zemrës sime dhe kisha frikë që të lejoja njerëzit të hynte brenda. Kam patur disa marrëdhënie, por ato nuk ishin të shëndetshme, sepse kam kaluar më tepër kohë duke u përpjekur që të mos më refuzonin, sesa duke ndërtuar marrëdhënie të mira. Fatmirësisht, përmes marrëdhënies sime me Perëndin dhe përjetimit të fjalës së tij, mësova sërish të besoj. Mos mendo se për shkak se je lënduar nga dikush, të gjithë do të lëndojnë. Haleluja. Nëse je lënduar, Perëndia po pret të shëroj shpirtin tënd të plagosur, ai shëron të pikulluarit dhe u jep atyre gëzimin në vend të dhimbjes. Gëzimin në vend të dhimbjes. Amen. Përshëndetje vëlla Groni, Zoti të bekoft. Gjaku i Krishtit mburoj mbi ty, mbi familjen tënde, mbi Rominën, mbi familjen e Rominës. Zoti ju bekoft të gjithëve. Pra, ai i shëron të pikëlluarit dhe u jep atyre gëzimin në vend të dhimbjes dhe këtë varkë shikojmë tek Isaia 61 vargu 1 deri në 7. Ai do të ndërtoj një mur mbrojtje rreth teje. Perëndia nuk të garanton që nuk do të lëndohesh kurrë, por ai premton se do të na ngushëlloj, shëroj dhe ri për të ri kur të jemi të lënduar. Gjej kohën për të lexuar me ngadalë dhe medituar për shkrimet e mëposhtme. Ato më kanë ndihmuar shumë gjatë viteve kur mësova të mbështetesha tek Perëndia dhe jo tek vetja ime. Përshëndetje motër mimo, Zoti të bekoftë dashur. Atëherë,
Këto vargje janë në 1 Korintasve 1, vargu 3 dhe 4. Bekuar qoftë Perëndia dhe Ati i Zotit ton Jezus Krisht, Ati i përdëllimeve, mëshirës dhe keqardhjes, dhe Perëndia që është burimi i gjithë ngushëllimit dhe inkurajimit që na ngushëllon, mbështet dhe inkurajon në të gjithë shtrëngimin, fatkeqësi dhe pikëllimin ton, që nëpërmjet ngushëllimit me të cilin ne jemi ngushëlluar nga Perëndia, të mund të ngushëllojmë dhe ata që janë në çfarëdo shtrëngimi. Amen. Po të mos e kisha lejuar Perëndin që të shëronte shpirtin tim të plagosur, nuk do të mund t'ju mësoja të tjerëve se si mora ndihmë dhe ngushëllimin prej ti. Perëndia ka disa gjëra të rëndësishme dhe ti duhet ti bësh dhe njerëz që të mund t'i ndihmosh. Nëse je një nga ata që vazhdon të jetë i plagosur dhe je bllokuar brenda dhimbjes tënde të dikushme, lutem që të nisësh që sot të marrësh ngushëllim dhe shërim nga Perëndia. Fillo duke e kërkuar Perëndisë të shërojë shpirtin dhe të ngushëllojë në dhimbjen tënde. Perëndia jo vetëm që do të shërojë, por do të kthejë vitet e humbura të jetës tënde. Haleluja. Edhe një herë, Perëndia jo vetëm do të shërojë, por do të kthejë vitet e humbura të jetës tënde. Haleluja, Zot. Faleminderit Perëndi për fjalën tënde, Zot. Faleminderit Zot që ti je i gatshëm gjithmonë për bitet tua, Zot. Faleminderit. Ai premton se nëse i besojmë, ai do të na jap bekime të dyfishta për të lashet e dikurshme. Megjithse e gjithë kjo nuk ndodh brenda natës, apo ndodh pak e nga pak, ajo ndodh pak e nga pak, ndërsa ne vazhdojmë të besojmë tek Perëndia dhe të punojmë me frymën e shenjtë për të arritur plotësinë. Në vend të turpit tuaj të dikurshëm do të keni një nderim të dyfisht. Në vend të hutimit, populli yt do të ngazëllojnë në trashëgiminë e tyre. Prandaj në vend të tyre do të zotërojnë dyfishin e asaj që kishin humbur dhe do të keni një ngazëllim të përjetshëm. Ky premtim i Perëndis është bërë realitet në jetën time dhe në jetët e shumë të tjerëve që unë njoh. Nëse nuk e ke përjetuar më parë, mund ta përjetosh tani. Besimi tek Perëndia është çelësi që çliron këtë premtim dhe shumë të tjerë po ashtu. Amen. Fjalët e urta është një libër që ndan parimet e urtësisë dhe autori i tij Solomoni ndalon gjatë për të na treguar rezultatet e urtësisë dhe budallallëkut po ashtu. Të dy, si urti dhe budallaj, kanë marë premtime. Të urtit i është premtuar pothuajse çdo bekim i mundshëm, udhëheqje, mbrojtje, jetë gjatë dhe shëndet i mirë, begati dhe nga çdo anë, lartësim dhe nderim, dhe këto janë pak nga premtimet e shumta. Por budallaj duhet të jetoj me të kundërtën e tyre. Shpesh tek fjalët e urta i pamendi përshkruhet si njeri me vetbesim dhe siguri. Le të sqarojmë një gjë. Çdo njeri me vetë siguri është i pamend, dhe rezultati i një zgjedhjeje të tillë nuk është kur i mirë. Një person me siguri në vetvete refuzon të marrë këshilla, ai është i bindur se rruga e tij është gjithnjë e drejtë. Mirëmëngjes Mirjam Deroku, Zoti të bekoft. Së bashku me familjen tënde, mirëmëngjes kisha online. Zoti të bekoft të bekuar. Haleluja. Nuk e di se kush je, por Zoti e di se kush je, Zoti të bekoft dhe gjaku i Krishtit mburoj. Amen. Trupi, më falni, turpi është niveli më i lartë që mund të arrijë i pamendi. Njerëzit e pamend flasin pa menduar dhe mund t'i dallosh nga mënyra se si flasin. Ata janë për qeshës dhe për buzës që tallen me të drejtin. Ata e duan të ligën dhe urrejnë të mirën. Një nga tiparet më shkatëruese të karakterit të personit të pamend që ka siguri tek fetja është krenaria. Të tillë njerëz mashtrohen nga vetë krenaria e tyre dhe nuk pranojnë që të dëgjojnë Perëndin. Mendoj se mund ta themi pa frikë se ka shumë njerëz të pamend në botë, që në rast se nuk ndryshojnë, do të korin frytin e marrëzisë së tyre. Gjëja më ngazëlluese e Perëndis është që ai na ofron
fillime dhe nisje të reja sa herë që kemi nevojë për një të tillë. Askush nuk është i bllokuar në të kaluarën e tij, vetëm nëse zgjedh që të qëndrojë në atë gjendje. Edhe pse për shumë vite kam pasur siguri tek vetja, me ndihmën e Perëndis ndryshova dhe kam të qartë se kam gjithë kohës nevojë për Perëndin dhe kam nevojë edhe për njerëzit. Unë besoj se Perëndia do të sjellë njerëzit e duhur në jetën time dhe më pas, së bashku duke vendosur besimin ton tek Perëndia, gjëra të mrekullueshme do të ndodhin. Edhe njeriu kur ka vendosur me bindje të jetë i krishter, me raste bën gjëra të pamenda. Të paktën unë për vete po. Para disa muajsh, thot Joyce, kisha marrë një angazhim afatgjat, pa i menduar gjërat me hollësi dhe tani do të doja të mos e kisha bërë. E mora këtë angazhim e shtyr nga emocioni dhe nuk gjeta kohë për të kërkuar urtësinë e Perëndis. Jam penduar dhe i kam kërkuar Perëndis të më ndihmoj që ta mbaj fjalën e dhënë, sepse e di se do të ishte marrëzi më e madhe nga ana ime po të mos e mbaj dhe mund të mësoj nga ky gabimi imi në gjykim. Përshëndetje motër Manushaqe, Zoti të bekoftë dashur. Dua të them që të gjithë tregohemi me raste të pamend, por nëse zemra jonë është në rregull me Perëndin, ai mund të bëjë të mirën edhe nga gabimet tona. Të sillesh si i pamend dhe të marrësh me raste vendime të pavarura, pa u këshilluar me Perëndin, nuk është e njëjta gjë si të jetosh vazhdimisht një i pamend me vetë siguri. Sytë e mi u hapën kur mësova se në shkrim njeri u i pamënd përshkruajt si një njeri me vetë besim dhe vetë siguri. Siguria në vetë vete është për ne një problem më i madh se që mund të imaginojmë. Në thelb, ajo ja mbyll derën gjithë ndihmës që Perëndia dëshiron të na japë. Kur ne mbështetemi dhe besojmë tek vetë vetja, rezultati është i vogël krahasuar me rezultatet e mrekullueshme që marim kur besojmë tek Perëndia. Të besosh vetëm tek vetja jote dhe tek askush tjetër është një barë e rëndë. Kjo do të thotë se duhet i bësh të gjitha vetë. Wow! Vetëm kur e mendoj këtë gjë lodhem sepse më kujtohet kur veproja në këtë mënyrë. Pjesë e përkufizimit të besimit është edhe mbështetja, që do të thotë të mbështetesh, të vendosësh besimin, të varesh nga dikush tjetër. Kur mbështetemi tek njëri tjetri, ne e lehtësojmë më njëherë barën tonë. Nëse e dëgjon veten duke thënë nuk mund të vazhdoj më tepër kështu, me siguri kjo do të thotë se ti po mundohesh të bësh më tepër se çe ke kapacitetin të bësh. Secili prej nesh ka kufizimet e tij. Ne mund t'i dallojmë këto limite nëse i kushtojmë vëmendje niveleve tona të stresit. Kur mbaj një barë shumë të madhe dhe jam gjithë kohës e lodhur, ankohem shpesh dhe zakonisht acarohem dhe bëhem e paduruar me njerëzit e tjerë. Kjo do të thotë se i kam kaluar kufit e mi. Amen. Amen. Haleluja. Duhet të kërkoj ndihmë, ose nga Perëndia, ose nga një njeri që ai më ka siguruar. Unë duhet të mbështetem tek të tjerët, por nëse nuk dim se si të besojmë, kjo është e vështirë për të bërë. A është e nevojshme që të bëjmë gjithçka që bëjmë? A jemi me të vërtetë të vetëm që të mund? Edhe një herë, a është e nevojshme që të bëjmë gjithçka që bëjmë? A jemi me të vërtetë të vetëm që mund të bëjmë atë që duhet bërë, apo thjesht kemi frikë që t'i besojmë dikujt tjetër? Apo identiteti, vlera ose merita që kemi ndërtuar është ajo e personit që i bën të gjitha vetë. Që t'i përgjigjemi këtyre pyetjeve me sinqeritet, na duhet të hetojmë pak shpirtin tonë. Ne jemi shumë të aftë që të fshihemi nga vetja jonë. Sa veta e njohin me të vërtet vetë vetën dhe motivet që fshihen pas gjërave që ata bëjnë? A kemi frikë të pyesim veten përse mendojmë se duhet i bëjmë të gjitha nga që mund të mos na pëlqejë përgjigja që do të zbulojmë?
Një nga gjërat që kam zbuluar me dhimbje ishte të kujtoja, që kujtoja se duhet i bëja të gjitha vetë, sepse isha një njeri me krenari, e bindur se askush nuk mund të bënte atë që ishte nevojshme aq mirë sa e bëja unë. Edhe mua më kishte mbetur në jetë një rënjë refuzimi nga e kaluara dhe për shkak të saj, nguroja që t'i kërkoja ndihmë të tjerve, sepse mendoja se mund të më refuzonin po ta bëja. Është një gjë e sikletshme kur i kërkojmë ndihmë të tjerve dhe marrin përgjigjen jo. Si shumë të tjerë, edhe unë kisha frikë që të hetoja nën tokën e jetës ime, prandaj vazhdova që t'i bëja të gjitha derisa për pak u rrëzova në tokë. Atëherë i kërkova seriozisht ndihmë Perëndis. Nëse e ndjen se ke shkuar aty ku nuk mban më, ndalo pak dhe kërkoj ndihmë Perëndis. Kur i kërkojmë Perëndis të na ndihmoj, ai na jep zakonisht disa doza të mëdha të vërtet dhe jo gjithnjë e kemi të lehtë ti ka përdim. E vërteta na bën të lirë, por vetëm nëse e pranojmë atë dhe të them të vërtetën zakonisht na dhem. Nuk e kam patur të lehtë të pranoj se isha njëri krenar që më pëlqente të kontrolloja gjithçka, që kisha vetësiguri ose që ndrimi nuk kam nevojë për askënd. Ishte jo i perëndishëm. Kur Perëndia mi zbuloi këto gjëra, mu duk sikur shpirti mu ça dhe doli zbuluar në një mënyrë që më vuri në sikletë të madh, por e vërteta më bëri të lirë. Dhe të njëjtën gjë do të bëjmë për çdo që është i gatshëm të pranoj atë. Tani, jo vetëm që nuk dua t'i bëj të gjitha, por e di se nuk mund t'i bëj të gjitha. Në të vërtetë, kur nuk ka mundur dhe as ti nuk mundesh. Besimi tek Perëndia është fillimi i gjithë shërimit. Ne duhet t'i besojmë rrugët e ti. Dhe kur na duket sikur në fillim ato i bëjnë gjërat më keq. Shpesh është e vështirë që të kuptosh përse shërimi mund të na lëndojë më tepër se sa sëmundja jonë, por kur bëhet fjalë për çështjet e shpirtit, kjo është ajo që na ndodh, që ndodh rëndom. Shpirti im ishte i sëmur, unë nuk dija si të besoja, jetoja me frikë, çanta ime e shpinës ishte e mbushur plot me bara të rënda që nuk e hiqja nga shpina. Jam e gëzuar që kam të kaluarën time si referencë, sepse ajo më ndihmon të shoh se sa e mrekullueshme është jeta ime tani. Kur kujtoj presionin me të cilën jetoja dhe sa e lehtë dhe e çliruar ndihem tani, mahnitem me të vërtet nga fuqia e mirësisë së Perëndis. Fola për mënyrën se si kam qenë, sepse mendoj se shumë njerëz kanë ngelur tek e kaluara. Lutja ime është që kur një shpirt i lodhur të mësoj se si dikush tjetër është çliruar, ai të inkurajohet që e njëjta gjë mund të ndodhë me të nëse do të heqë dorë dhe do të lejoj Perëndin në jetën e tij. Shko dhe mbështetu tek Perëndia për të gjetur ndihmë dhe për kujdesje për veten tënde. Habitem sa herë që mendoj për të gjithë njerëzit sot në botë që kujtojnë se nuk kanë nevojë për Perëndin, po të mos e kisha Perëndin çdo çast në jetën time, unë nuk do të gjeja qëllim për në asgjë. Perëndia na ka modeluar që të kemi nevojë për të, prandaj, të veçuar nga Perëndia ne nuk mund të funksionojmë kur mirë. Disa mund të gënjejnë veten duke menduar se kanë gjithçka që duhet, por do të vijë dita kur ata do t'i japin llogari. Ata do të arrijnë deri në maksimum të fuqisë të tyre dhe shpresojnë të kenë për ulësi të mjaftueshme për të aftuar Perëndin në jetën e tyre. Nëse ndonjë farë mënyre ky mësim të ka bindur, që ta kërkosh ndihmë për të hequr sigurinë në vetvete, mjafton ta kërkosh atë. Perëndia është eksperte më i madh në botë për të ndihmuar njerëzit. Fryma e tij e shenjtë është këtu dhe me ne, dhe ai është quajtur ngushëlluesi. Pa përfytyro pak, ti ke një ndihmës hynor që të qëndron gjithë një pranë. Atëherë, përse të mos i japësh diçka për të bërë?
nuk është nevoja që ti të bësh vetë të gjitha. E vërteta është që Jezusi i ka bërë tashmë të gjitha dhe për mes besimit, vënjes së besimit tek ai, ti mund të marrësh frym lirisht dhe ta heqësh barën tënde. Ti duhet të mbështetesh tek Perëndia dhe jo tek vetja. Haleluja! Pra ne duhet të mbështetemi tek Perëndia dhe jo tek vetja jonë. Bekime vllai liri. Dhe këtu mbarovi kapitulli 4. Unë derisa të më thëresin për të shkuar tek ai se bepi që në rapa pritur, unë do vazhdoj të lexoj. Lavdia i qoftë Zotit. Atëherë, beso tek Perëndia dhe bëj të mirën. Ki besim, mbështetu, mbahu dhe tek po, ki besim tek Zoti dhe bëj të mira, bano vendin dhe shto besnikërin. Atëherë, ki besim tek Zoti dhe bëj të mira, bano vendin dhe shto besnikërin. Haleluja. Ky varg është tek Psalmi 37:3. Psalmi 37:3 është një shkrim që na premton se nëse besojmë tek Perëndia dhe bëjmë të mira, me siguri do të ushqehemi, por këtu nuk e ka fjalën vetëm për ushqimin që na ngop. Vargu nën kupton se ne do të shijojmë kënaqësi dhe përmbushje të shpirtit tonë. Mund të duam që disa gjëra të ndryshojnë, por ndërkohë që presim, mund të kemi një shpirt që gjen kënaqësi tek Perëndia. Besimi tek Perëndia është një përfitim i madh për një birë të Perëndisë. Kjo e lejon atë që të shijojë jetën në vend që vetëm të mbijetojë. Mos haro që besimi tek Perëndia është një zgjedhje jona dhe ky është një privilegj. Por ka dhe diçka tjetër që duhet t'ia shtojmë besimit në mënyrë që të marrim përfitimet e plota prej tij, dhe kjo është një gjë. Dhe kjo gjë është bërja e të mirave. Ky kapitull mund të jetë fare mirë më i rëndësishmi për ty në këtë libër. Parimi biblik i Psalmit 37:3 më ka ndihmuar jashtëzakonisht në jetën time dhe kam bindjen se është jetik edhe për ty. Të besosh tek Perëndia do të thotë që ne ja hedhim atij brengat tona dhe refuzojmë të jemi të shqetësuar ose të kemi ankth për ndonjë gjë. Por kjo nuk do të thotë se do të heqim edhe përgjegjësitë tona. Shumë shpesh në mënyrë që të marrim atë që dëshirojmë, duhet të veprojmë të nxitur nga Perëndia. Disa njerëz kanë idenë e gabuar se besimi tek Perëndia ose pritja për të është diçka pasive që do të thotë se ne nuk do të bëjmë asgjë, ndërkohë që presim që Perëndia të bëjë gjithçka. Por kjo nuk është e vërtetë. Për shembull, dikush që beson se Perëndia do të ndihmojë që të gjej një punë, por nuk tregohet i zellshëm për të kërkuar, ka të ngjarë të mos marrë rezultate të mira. Pali e shprehu qartë në letrën e tij drejtuar Efesianëve. Ai tha se ata duhet të bëni gjithçka të nevojshme në kohë krize dhe më pas të qëndronin fort në vendin e tyre. Ne shohim në këtë shkrim parimin e besimit tek Perëndia dhe bërjes të së mirës. Bëj atë që duhet të bësh. Bëj atë që mund të bësh dhe beso se Perëndia do të bëj atë që ti nuk mund ta bësh ose që nuk duhet ta bësh. Gjëja e parë që duhet të bëjmë gjithnjë është të besojmë tek Perëndia që në çdo aspekt të jetës sonë. Gjëja e dytë që duhet të bëjmë është të jemi gati për të bërë çdo gjë që na tregon Perëndia të bëjmë. Zoti më ka drejtuar që të ndryshoj mënyrën se si të lutem sa herë që kam nevojë. Në vend që të them, unë besoj se ti, Zot, do ta bësh këtë që për mua, tani them, Zot, unë besoj se ti do të kujdesesh për këtë situatë dhe nëse është nevoja që unë të bëj diçka, më trego se cila është ajo. Të këshilloj, të mendosh për të bërë këtë gjë nëse nuk e ke bërë deri më tani. Mendoj se kjo gjë na ndërgjegjëson për nevojën tonë për të dëgjuar udhëzimet që mund të na japë Perëndia. Në 1 janar 2015, unë shkrova në ditarin tim se kisha nevojë dhe dëshiroja fort për më tepër energji. Pa kohë, pas kësaj e ndjeva se duhet filloja të ecja çdo ditë. Unë punoj me një trajner në tri ditë të javës, por mendova se duhet të shtoja dhe ecjen. Unë mbështeta çdo ditë tek Perëndia, që ai të më jepte dëshirën dhe fuqinë për ta bërë këtë gjë.
brënda pak muajsh arrita tek ecja 5 të ecja 5 milje në ditë dhe isha më energjike se kur. Kisha më tepër rezistencë dhe isha më e kthjellët mendërisht. Përveç kësaj humba dhe pak peshë dhe megjithëse ky nuk ishte qëllimi im fillestar, u gëzova shumë. Ushtrimet shtesë dhe nxemjes ishin pikërisht ato që i nevojiteshin trupit tim. Unë besova se Perëndia do të më jepte më tepër energji, kurse ai më dha diçka për të bërë, por më dha gjithashtu dëshirën dhe fuqinë për ta bërë atë. Nëse do të besosh tek Perëndia dhe do të jesh me të vërtet gati për të bërë gjithçka që ai mund të të kërkoj, të garantoj se do të mahnitesh nga progresi që do të bësh në arritjen e qëllimeve të tua. Një gjë tjetër që ka ndodhur kohët e fundit ka lidhje me sytë e mi. Mua më thahen shumë sytë dhe ndonjëherë më djegin dhe kjo mund të më shkaktoj shumë dhimbje. I përdor të gjithë llojet e lotëve artificiale që janë të rekomanduara, aty ku fle mbaj një aparat që shton lagështiren në ajër dhe megjithëse kjo më ndihmon prap se prap vuaj. Kjo gjë më rëndohet më tepër kur udhëtoj në përvende që kanë klim të thatë, gjë që e bëj shpesh si pjesë e përgjegjësive të shërbimit tim. U luta për këtë situatë si kur se kisha bërë edhe herë të tjera dhe kësa here e ndjeva se Perëndia po më thoshte që duhet të pi më tepër ujë nga sa pi. Unë kujtoja se pia shumë ujë gjithsesi. Një dy njerëz më kishin sugjeruar të pija ujë më tepër, por për shkak se konsumoja mjaftueshëm nuk i kushtova vëmendje, duke menduar se kjo nuk kishte lidhje me problemin tim. Është interesante të shohësh se si krenaria e mendjes sonë nuk na lejon as që të marrim në konsiderat një sugjerim që na bën dikush tjetër. Të paktën duhet ta marrim në konsiderat këshillin që na jepet dhe të shohim nëse ajo i dëshmon frymës sonë. Shpesh Perëndia na flet përmes njerëzve, por duhet të jemi mjaftueshëm të përulur për t'i dëgjuar ata. Fatmirësisht, Perëndia nuk heq dorë prej nesh dhe megjithse ishte munduar të më tregonte përmes njerëzve të tjerë se çfarë të bëj, ai pati aq hir sa të më tregonte vetë. E ndjeva se duhet të pija dy fishin e ujit që pija, veçanërisht kur jam në vende me klimë të thatë. Në mënyrë që të bëja këtë gjë, duhet të pija çdo ditë 8 shishe 500 ml secila, pra i bie 4 kg ujë, 4 kg po. 4 litra ujë. E po i vendosa mbi tavolinë dhe nisa të pija dhe sigurisht syt më përmirësuan. Nuk i kam shumë mirë, por me siguri janë më mirë se më parë. Për mua është sfidë të pi kaq shumë ujë dhe nuk arri çdo ditë, por e di nga përvoja ime se mund të krijoj një zakon të ri dhe ndërsa e bëj këtë gjë, ajo që tani është e vështirë më pas do të bëhet pjesë e jetës time. Njëherë tjetër nuk kisha gjumë dhe pasi u rutullova sa andej këtej, deri në orët e para të mëngjesit e pyeta Perëndin se ku qëndronte problemi. Ai më tërhoqi më njëherë vëmendjen dhe tek incidenti i asaj dite ku isha sjell ashpër dhe jo mirë me dikë. Dhe më njëherë e kuptova se duhet i kërkoja Perëndis të më falte dhe e bëre. Duhet i kërkoja falje sa më shpejt të mundesha edhe personit me të cilin nuk isha sjell mirë. Më njëherë pas kësaj më zuri gjumi. Qëllimi i jetës ime është që të vazhdoj të besoj tek Perëndia dhe të bëj të mirën. Të bësh të mirën, do të thotë të bëjmë të mirën që Perëndia na drejton të bëjmë dhe të bindemi atij më njëherë për çdo gjë që na zbulon. Të bërit e të mirës ka edhe një aspekt tjetër për të cilin dua të flas në kapitullin e radhës. Edhe por këtë kapitull le t'ja kushtojmë mësimit se sa e rëndësishme është që të ndjekim më njëherë udhëzimet e frymës së shenjtë. Pra, unë besova se Perëndia do të më jepte më tepër energji kurse ai më dha diçka për të bërë. Dhe fatmirësisht Perëndia nuk heq dorë prej nesh. Haleluja. Kur Jezusi u ngrit në qiell, na dërgoi një tjetër ngushëllues dhe ndihmës, frymën e shenjtë. Pra, kur Jezusi u ngjit
në qiell, na dërgoi një ngushëllues dhe është fryma e shenjtë. Dhe unë do t'i lutem atit dhe ai do t'ju japë një ngushëllues, ndërmjetësues, ndihmës këshilltar, avokat, fuqizues, shok, që do të qëndrojnë përgjithmonë me ju. Pra, tek Gjoni 14:16, kur Jezusi u ngrit në qiell, na dërgoi një ngushëllues dhe ndihmës që është fryma e shenjtë. Jezusi e dërgoi frymën e shenjtë që të jetë pranë nesh dhe brenda nesh gjatë gjithë kohës. Sipas Gjonit 16:13, fryma e shenjtë është udhëheqësi ynë. Më pëlqen ideja që kam ndihmës të shenjtë që ecën pranë meje gjithë jetën dhe shpresoj që ky mendim të të gëzojë dhe ty. Haleluja. Lavdia i qoftë Zotit. Pra, Zoti më sjell në mendje të them. Perëndia krijoi qiejt, tokën, gjithë universin, detet, njerë, Adami dhe Eva vënë në fillim dhe pastaj çdo gjë me radhë. Do të thënë Perëndia krijoi çdo gjë. Pastaj Perëndia dërgoi birin e tij të vetëm lindur që u kryqëzua për ne dhe vdiq në kryq, i mori mëkatet tona në kryq dhe kush beson në të është i shpëtuar. U ringjall ditën e tretë dhe shkoi në qiell. Dhe këtu në tokë ne na la ngushëlluesin ton frymën e shenjtë. Prandaj le të kërkojmë gjithmonë mbushje nga fryma e shenjtë. Si thot tek Mateu, lumë skamësit në frymë, sepse tyre është mbretëria e qiejve. Unë këtë varkë për shumë kohë nuk e kam kuptuar, por Zoti më zbuloi që ne duhet jemi të etur për frymën e shenjtë. Të etur, të kërkojmë pranin e frymës e shenjtë. Eja frymë e shenjtë dhe më mbush. Eja frymë e shenjtë më mbush deri sa kupa ime të derdhet. Ngushëlluesi ynë, fryma e shenjtë që është me ne kudo. Haleluja! Nuk është asnjëherë e nevojshme që të ecim vetëm ose t'i bëjmë vetë të gjitha, sepse fryma e shenjtë është aty për të na ndihmuar. Ai na drejton se çfarë të bëjmë dhe na forcon dhe na jep fuqinë për ta bërë atë. Ki kujdes që të mbështetesh tek Perëndia gjatë gjithë kohës, sepse po të mos jemi me të, ne nuk mund të bëjmë dot asgjë. Kur e vendosim besimin tek Jezusi dhe mbështetemi tek ai, atëherë çlirohemi nga presioni që kemi. Mbase nuk kemi gjithnjë të lehtë të kuptojmë se cili është ai veprim specifik që Perëndia do që të ndërmarrim, por nëse pret me durim Perëndin, duke besuar në të, ai do të zbuloj vullnetin e tij. Ka patur raste kur kam pritur që Perëndia të zgjidhë një situatë dhe kam ndier se detyra ime ishte që të flisja me pozitivitet për situatën dhe ta falenderoja atë paraprakisht për rezultatin. Mbaj mend një dy herë kur ai na ka kërkuar që të japim një ofertë sakrifikuese, herë të tjera kur duhet të agjeronim, dhe në rastet të tjera ai na ka udhëzuar që ta udhuronim dhe të prisnim. Mos krijoj ide të para përmendura se si Perëndia vepron dhe flet me ne, sepse rrugët e tij janë të pafundme. Perëndia i drejton ata që duan që ai t'i drejtojë. Kur Perëndia flet, zakonisht ne ndjejmë më fort në zemër një drejtim specifik që duhet të marrim, ose krijojmë një mendim, ose ide që nuk na shkulet nga mendja. Perëndia i drejton ata që me të vërtet duan që ai t'i drejtoj. Pra, kur Perëndia e shikon që ne vërtet duam që t'na drejtoj Perëndia, atëherë Perëndia vërtet që na drejton. Nëse ne jemi të lëkundur, atëherë Perëndia nuk na drejton. Ndonjëherë ne mësojmë nga gabimet tona. Ndaj edhe nëse vepron me besim dhe zbulon se ke keq kuptuar atë që duhet të bëje, mos hiq dorë. Kur bëj diçka që Perëndia nuk do që ta bëj, mbase ndjej një shqetësim në shpirtin dhe në frymën time, por kam mësuar se nëse kjo ndjesi vazhdon, duhet të marr një tjetër drejtim dhe pres të zbuloj se cili është ai. Nëse po bëj atë që Perëndia do prej meje, atëherë ndjej paqe, hir dhe gëzim. Amen, kjo është e vërtet lavdia që vë Zotit. Kush e ka kontrollin e jetës tënde? Nëse e ka Perëndia, gjërat do të dalin për mirë, por nëse jo, nuk do të dalin aq mirë.
Amen. Kush e ka kontrollin e jetës tuaj, motra dhe vlezër? Letja japim kontrollin e jetës tonë, Perëndis. Perëndis tonë. Haleluja. Bëja atë që thot ai. E kam treguar shpesh historinë asaj gruas që erdhi tek unë në fund të një konference dhe kërkoi që të flisnim bashk, thot Joyce. Gjatë fundjavës, ajo kishte kaluar kohë me disa gratë të tjera që kishin ndarë dëshmit personale se si Perëndia u kishte thënë të bënin gjërat të caktuara dhe mënyrën si t'i bënin dhe pasi i kishin bërë, kishin përjetuar zbulime për të cilat kishin nevojë. Ajo më tha, Joyce, Perëndia më kishte zbuluar dhe mua një lloj si atyre se si të veproja. Por ndryshimi ndërmjet nesh ishte ajo, ishte që ato e bën atë që u tha Perëndia të bëni, ndaj përjetuan fitore mbi problemet e tyre, ndërsa unë jo. Ndjekja e udhëheqjes së frymës së shenjtë është çelësi për të ecur përpara në jetë dhe për të kapërcyer sfidat me të cilat përballemi. Më qartë se kaq nuk ka ku të shkoj. Tek Gjoni, kapitulli 2, gjejmë një shembull të mirë biblik. Mamaja e Jezusit donte një mrekulli kur ju mbaroi vera tek dasma në Kan. Tek vargu 5 ajo u kthye nga shërbëtor dhe u tha atyre: "Bëni gjithçka që ai Jezusi t'ju thotë. Nëse nuk ja ke dhënë Perëndis kontrollin plot të jetës tënde, ai e gatshëm ta bësh këtë një qëllim të ri në jetën tënde. Nëse po, nuk do të pendohesh kur." Pyet e veten me sinqeritet, apo besoj me të vërtet tek Perëndia, a kam bërë atë që më ka kërkuar ai të bëj, apo e kam lënë më njanë bindjen ndaj ti, me shpresën se do të marrë gjithsesi atë që dua. A është e mundur që dikush të besoj tek Perëndia e të mos jeti gatshëm që ti bindet ati? Nuk mendoj se është e mundur. Kjo mund të t'ingëlloj pak ashpër, por mendoj se është e vërtet. Besimi tek Perëndia nuk është asgjë më tepër se sa një ide shpirtërore. Nëse ne nuk besojmë tek ai aq sa për të bërë atë që ai na kërkon të bëjmë, apo mbase të mos bëjmë asgjë, nëse kjo është ajo që ai kërkon prej nesh. Pra dhe njëherë, besimi tek Perëndia nuk është asgjë më tepër se sa një ide shpirtërore, nëse ne nuk besojmë tek ai aq sa për të bërë atë që ai na kërkon të bëjmë, apo mbase të mos bëjmë asgjë, nëse kjo është nga ajo që ai kërkon prej nesh. Po sikur Perëndia të na kërkojë të mos bëjmë asgjë? Ka gjëra që Perëndia na kërkon që të bëjmë dhe ka gjëra që ai na kërkon që të mos i bëjmë. Ka qenë një kohë kur doja që buri im të ndryshonte, por Perëndia më kërkoi që të mos përpiqesha më për ta ndryshuar atë. Dhe ka qenë një kohë kur doja të ndryshoja, veten, por që nuk mund të bëja pavarësisht mundimeve të mia dhe përpjekjeve vetjake. Duhet të prisja Perëndin e të besoja se ai do të përfundonte veprën e mirë që kishte nisur me mua. Unë doja të isha e përfshirë në mënyrë aktive në gjëra që Perëndia më kishte thënë të mos i bëja dhe kjo nuk ishte e lehtë për mua. Përshëndetje motër Margarita Gjoka, Zoti të bekoftë të dashur. A të ka kërkuar Perëndia të mos bësh më një gjë, është e sigur që Perëndia më ka kërkuar her pasere që të ndaloj së bëri gjërat të caktuara. Mbaj mend se si, sa herë që debatoja me bashkëshortin tim, doja që fjalën e fundit ta thosha vetë, por Perëndia më tha që të mos flisja më. Mua më pëlqen që t'jap mendimin tim, por shumë shpesh fryma e shenjtë më ndez dritën e kuqe që më sinjalizon të ndaloj dhe t'i kujtoj vetes se duhet të hesht. Të gjithve na ka ndodhur kjo, për të qenë të sinqertë, vërtet që kur kemi debatuar me bashkëshortët tanë, unë për veten time me bashkëshortin tim, gjithmonë desha ta thosha unë fjalën e fundit. Por Zotit nuk i pëlqen. Nuk dua që shqetësohesh prej veprave të mishit, duke u munduar gjithnjë të bësh diçka që nuk mund të arrish me forcën apo aftësinë tënde. Të lutem kuptoje se këtu është fjala për të bërë atë që Perëndia të tregon të bësh ose atë që të tregon të mos e bësh.
për shëndetje me ndurije Agim Korani, Zotit të bekoft, gjaku i Krishtit mburoj, lavdi Perëndis për ty dhe familjen tënde. Një nga vargjet që më pëlqen në shkrim është psalmi 26:10, që thot se ne duhet të ndalojmë dhe të pranojmë se ai është Perëndia. Për mua është më vështirë të ndaloj se sa të jem aktive. Perëndia do që ne të jemi aktiv, por duke bërë në mënyrë aktive vullnetin e ti dhe jo tonin. Kur ti beson se Perëndia do të kujdeset për një situatë që ja ke dorëzuar ati, në frymën tënde do të ndihesh se ai do që ta përdorësh kohën tënde të lutjes për të falenderuar atë dhe jo për të bërë të tjera kërkesa. Ka raste në jetë kur nuk mund të bësh absolutisht asgjë veç se të lutesh dhe të presësh. Kjo është veçanërisht e vërtet, kur kërkesa jotje për lutje përfshin diçka që ti e dëshiron për një njeri të afërt. Lutja jote ja hap derën Perëndis që të punoj, por personi i përfshirë duhet ta lejoj gjithsesi atë që të punoj tek ai. Ka raste kur jam lutur për një kohë të gjatë për dikë dhe më pas nuk e kam ndjerë që të vazhdoja t'ja kërkoja Perëndis të bënte diçka, por vetëm ta falenderoja që ai punon. Fuqia e bindjes. Më ndodh rregullisht të flas me njerëz të cilët janë të paqartë për arsyen pse besimi i tyre nuk funksionon. Amen, motër prene. Motër prene thot një lutje për fëmijët e mi për çlirim, paqe, dashuri të Zotit. Haleluja. Le të lutemi së bashku se për motër prene, se pastaj ikin komentet edhe nuk e gjejmë dot më atëherë. Le të bëhemi bashk motra dhe vëllezër për fëmijët e motër prenes dhe për fëmijët tanë njëkohësisht për çlirim, paqe, dashuri të Zotit. Haleluja. Ati dashur, faleminderit Zot. Faleminderit Zot, faleminderit për frymën e shenjtë që na i ke dhënë Zot si ngushëllues në jetën tonë. Faleminderit Perëndi. Eja frymë e shenjtë na mbush plot Zot. Frymë e shenjtë mbush plot fëmijët e motër prenes Zot. Mbushi plot Perëndia i mishenjt me paqe, çlirojnë rreth të parë Perëndia i mishenjt dhe mbushi plot me paqen tënde dhe me dashurinë tënde Zot. Fëmijët e motër prenes Zot, gjaku i Krishtit të jetë mburojnë mbi ta Perëndia i mishenjt dhe drejto hapat e tyre Perëndi. Në emrin e fuqishëm të Jezus Krishtit, unë lutem dhe për të gjithë fëmijët tanë Zot, Zot mbushi me paqen tënde, me gëzimin tënd, me forcën tënde. Në emrin e fuqishëm të Jezusit, unë lutem dhe them amen. Margarita Gjoka thot edhe për Josef. Le të lutemi dhe për amen dhe për djalin apo vajz, çfarë është? Për fëmijën e motër Margaritës, ndoshta është fëmija e motër Margaritës. Zot ti e di Perëndia i mishenjtë se kush është Josef. Edhe për Beatrice, dhe për djalin e motër Manushaqes, Juri dhe Beatrice, është djal. Haleluja, Zoti, sjellim këta fëmijë që motrat kanë shkruar emrat Perëndi në këtë mesazh live Perëndia i mishenjt, i sjellim të gjithë fëmijët përpara fronit tënd Perëndia i mishenjt. Fryme shenjt, mbushi plot me frymën tënde të shenjt. Mbushi plot këta fëmijë Perëndi, Jezus Krisht jepi paqen tënde Zot, çliroj nga çdo gjë, nga çdo prang në emrin e Jezus Krishtit. Këta fëmijë i çlirojnë Perëndia i mishenjt nga çdo prang dhe të mbushen me paqen tënde, me vajosjen tënde, me gëzimin dhe me forcën tënde, der dashurinë tënde Perëndia i mishenjt në gjithë secilin nga këta emra dhe në fëmijët tanë në emrin e Jezus Krishtit. Amen, amen, amen. Josef, thot Margarita Gjoka. Josef, lavdia i qoftë Zotit për Josefin. Zoti e bekoft Josefin, Yrin, Beatrisin, fëmijët e motër prenes, fëmijët e vëlla Agronit, fëmijët e motër Refies, Zoti bekoft vëlla Ilirin. Të gjithë gjaku i Krishtit mburoj. Gjaku i Krishtit mburoj dhe lutem që Zoti të na ndihmoj me mosbesimin ton, sepse vetëm Zoti na ndihmon. Atëherë të bekuarit vazhdojmë të lexojmë, ta mbarojmë me Zotin para, ta mbarojmë, po e mbarojmë dhe kapitullin 5. Atëherë dhe një herë, haleluja, Zoti ju bekoft të gjithve, gjaku i Krishtit mburoj. Atëherë fuqia e bindjes.
më ndodh rregullisht të flas me njerëz të cilët janë të paqartë për arsyen pse besimi i tyre nuk funksionon. Pasi qëndroj me ta për një kohë të shkurtër, në shumicën e rasteve e kuptoj arsyen. Ata ankohen, ata kritikojnë të tjerët dhe janë negativ. Kjo lloj sjellje nuk përputhet me bindjen ndaj drejtimit të frymës së shenjtë. Është jashtë masave e rëndësishme që ne të jemi të bindur ndaj Perëndisë për sa i përket qëndrimeve tona. Ne kemi pushtet mbi armikun ton, Satanin, por autoriteti për ta përdorur atë fuqi vjen vetëm përmes bindjes ndaj Perëndisë. Edhe një herë të bekuar, ne kemi pushtet mbi armikun ton që është Satani. Pra ne kemi pushtet mbi Satanin, por autoriteti për ta përdorur atë fuqi vjen vetëm përmes bindjes ndaj Perëndisë. Halleluja. Halleluja. Jezusi ishte shumë i fuqishëm, por ai ishte edhe i bindur. Shkrimi thot se ai ishte jashtëmase i bindur deri në vdekje. Dhe ati ju dha një emër që është përmbi çdo emër dhe çdo gju përkulet para emrit të ti. Në Filipianëve 2:8-10. Zoti më drejton që ta lexoj në Filipianëve. Nora, me lejmi, tha thoi, Nora, që do iki. Ok, të bekuar, unë duhet të largohem. Unë duhet të largohem tani dhe do të vazhdojmë. Nëse Zoti do, mund të vazhdojmë mbas dite, sepse më duhet të iki. Zoti ju bekoft dhe gjaku i Krishtit mburoj, bi gjithë se cilin nga ju. Amen.